Cili është qëllimi kryesor I njeriut? Ose ndryshe mund pyesim pse ekziston ose pse është krijuar njeriu nga Perëndia. Mësojmë fakt nga një nga thënjet kryesore të Westminster që thotë qëllimi kryesor I njeriut është të përlevdojë Perëndinë dhe ta shijojë atë përgjithmonë. Ose me fjalët e Augustinit, një nga etërit e kishës që na kujton neve që Perëndia thotë na ka krijuar neve për veten e Tij dhe ne nuk do të gjejmë asnjëherë prehje derisa të gjejmë prehje tek Perëndia. Dhe e vërteta është që njeriu nuk do të gjejë prehje, asnjëherë nuk do të gjejë pushim derisa të gjejë Perëndinë. Njerëzit në fakt janë vazhdimisht në kërkim. Janë si ajo busulla që nuk gjen asnjëherë nuk, domethënë është në lëvizje vazhdimisht derisa të tregojë në drejtimin e dur. Ashtu dhe njeriu që nuk e ka gjetur Perëndinë, nuk ka gjetur pushim tek Perëndia, është në kërkim asaj që ai mendon që do ta kënaqë atë. Ata e kërkojnë për shembull tek marrëdhëniet, ata kërkojnë që të martohen me dikë që do t'i bëjë ata të lumtur. Kështu që ata kur martohen, ajo çfarë ndodh shpesh është që zhgënjehen, pastaj mendojnë se ka fajin personi me të cilën janë martuar, dhe pastaj mendojnë që të gjejnë një person tjetër me të cilin ata do të martohen që do t'i bëjë të lumtur dhe mbas këtij personi ose asaj përsëri nuk janë të lumtur dhe përsëri janë në kërkim të diçkaje tjetër. Dhe mendojnë, okay, mbase martesa nuk ja vlen fare, gjëja më e mirë mbase është të bashkëjetojmë. Por vëmë re që dhe bashkëjetesa nuk I jep njeriu atë pikërisht çfarë ai kërkon që të gjejë. Të tërë kërkojnë të kënaqen diku. Por kërkojnë te pasuria, te paraja, te fama, te pushteti, te seksi, te kënaqësitë trupore, te kënaqësitë e syrit, të shikojnë sa më shumë gjëra të bukura, të shijojnë sa më gjëra të mira, gjëra sa më të rehatshme, të mos punojnë fare për shembull, kjo është gjëja më e mirë, ose të shijojnë jetën, por përsëri njerëzit janë të pakënaqur. Përsëri njerëzit janë në kërkim. Është si e busulla që thash që nuk gjen pushim, është vetëm në lëvizje, është në kërkim. Dhe njerëzit në këtë mënyrë vazhdojnë të kërkojnë derisa të gjejnë Perëndinë personalisht, të gjejnë prehje tek Perëndia. Edhe në fakt, e vërteta është që njeriu kërkon në vendin e gabuar, nuk gjendet asnjë gjë në këtë tokë, e cila është krijuar nga Perëndia, që mund ta kënaqë me të vërtetë njeriu, përveç se Perëndia. Brenda njeriu, në fakt, ne kemi mësuar tashmë te libri Vertikusit herën e vitin e kaluar, që ka një hapësirë bosh, që vetëm Perëndia mund ta mbush këtë hapësirë. Dhe ne jemi krijuar nga Perëndia, dhe vetëm ai mund të na tregojë neve se çfarë është ajo çfarë mund na kënaq, që ne kemi mësuar që vetëm ai mund ta kënaq. Ai është krijuesi ynë që na ka modeluar, ai e di se çfarë është më e mira për ne, ai e di se kush jemi, pse jemi këtu dhe na tregon neve gjithë qëllimin e tij. Dhe në mënyrë të veçantë, ai na ka treguar këtë gjë në fjalën e tij, dhe në mënyrë të veçantë ne po studiojmë së bashku librin e Zanafillës. Edhe jemi pikërisht sot tek themi përsëri te Zanafilla kapitulli 2, vargjet 4-25, për të njohur edhe një herë qëllimet e Perëndisë për njeriu. Pra, kush është njeriu, pse u krijua, edhe çfarë ndodhi më pas. Dhe ne kemi parë tashmë, në fakt Zanafillën kapitullin kemi parë Zanafilla 1 deri në 2-3. Kemi parë që Perëndia nga asgjëja ka krijuar gjithçka. Pra në mënyrë sovrane dhe në mënyrë madhështore krijoi të gjithë universin, të tërë universin në 6 ditë me fuqinë e fjalës së tij, duke sjellë një rregull të përsosur dhe një bollëkshmëri tepër të madhe për njeriu që ta shijonte dhe sundonte, dhe pastaj ai bekoi dhe shndroi ditën e 7, e cila shënoi në fakt përfundimin e krijimit. Dhe herën e kaluar ne kemi parë vargjet 4 deri në 25, fillimisht vargjet 4 deri në 14, dhe sot do të shikojmë vargjet 15 deri në 17, dhe herën tjetër do të shikojmë vargjet 18 deri në 25, që në fakt flasin në lidhje me martesën e parë. Kështu që unë do të sugjeroja që të ftoni njerëz të ndryshëm që duan të dinë më shumë në lidhje me martesën sipas këndvështrimit Perëndis, pra të dinë më shumë në lidhje me martesën e parë, edhe do të vlejë si për martuarit edhe pa martuarit. Pra është një mundësi shumë e mirë që dikush të dëgjojë një mesazh, një këndvështrim të Perëndis mbi martesën.
edhe që fjala e Perëndisë t'i bëjë. Kështu që le ta shfrytëzojmë këtë mundësi. Por mesazhi kryesor që ne kemi parë që kemi nisur që nga herë kaluar ju besoj keni marrë edhe një pjesë një flet tjetër që është brenda buletinit, edhe aty keni mesazhin kryesor, keni gjithashtu edhe pikat kryesore, edhe mund të ndiqni nga fleta, mund të mbani edhe shënime në vende që ka bosh ose mund të ndiqni nga ekrani. Pra që është mënyra më e mirë për ju të fokusuar tek fjala e Perëndisë. Por mesazhi kryesor që ne shikojmë në këtë vargje është që në fillimet e botës Zoti Perëndia krijoi njeriu e parë me kapacitetin për të shërbyer Perëndisë dhe me përgjegjësinë për të mbajtur urdhërimet e tij, duke vendosur njeriu në një ambient të përsosur me çdo gjë të siguruar dhe duke e kompletuar atë me një partnere korresponduese në shërbim të Perëndisë. Pra është një përpjekje për të mbledhur gjithë mesazhin e vargjeve nga 4 dhe 25, por ndryshe mund të them që ky pasazh na zbulon neve 4 të vërteta kryesore të rëndësishme për njeriu e parë. Pra, Perëndia krijoi njeriu, Perëndia vendosi njeriu në kopsht, pastaj kemi parë që krijoi me kapacitetin për të shërbyer Perëndisë, ose do ta shikojmë saktë dhe me urgjësinë për të bindur atij, dhe pastaj në fund fare herën tjetër do të shikojmë Perëndia krijoi gruan nga burri, një partnere korresponduese për të kompletuar burrin, që ata së bashku të shërbejnë Perëndisë. Tani, herën e kaluar kemi parë tashme vargjet 4 deri në 14 dhe kemi parë 2 të vërtetat kryesore në lidhje me njeriu, dhe sot do ndalemi tek e vërteta e tretë që gjenden në vargjet 15 deri në vargun 17. Por si fillim mendova do ishte mirë që unë shpresoj që të gjithë jemi familiarizuar me Zanafillën kapitulli 2, por përsëri gjithmonë është mirë që ne ta lexojmë fjalën e Perëndisë dhe familiarizohemi, pasi mund marrim në detaj të rinj ndërkohë që ne lexojmë. Kështu që le të bëjmë këtë gjë si fillim. Le të lexojmë Zanafillën kapitulli 2, vargjet 4 deri në 17. Kështu që lutem hapeni Biblën tek Zanafilla kapitulli 2, vargjet 4 deri në 17. Këto janë origjinat e qiellit dhe të tokës kur i krijuam. Ditën që Zoti Perëndi bëri tokën dhe qiellin. Nuk ishte ende mbi tokë asnjë shkurrës në fushë dhe asnjë bar nuk ishte mbir ende në fushë. Sepse Zoti Perëndi nuk kishte hedhur asnjë shi mbi tokë dhe nuk kishte njeri për ta punuar tokën. Por nga toka ngjitej një avull që ujiste tërë sipërfaqen e tokës. Atëherë Zoti Perëndi formoi njeriu nga pluri i tokës dhe fryu në vrimat e hundës së tij, në vrimat e hundës, një frymëjete dhe njeriu u bë shpirt i gjallë. Pastaj Zoti Perëndi mbolli një kopsht në Eden në lindje dhe vendosi në të njeriu që kishte formuar. Pastaj Zoti Perëndi bëri që të mbijnë nga toka lloj-lloj pemësh të këndshme nga pamja, dhe që jepnin fruta të mira për të ngrënë. Në mes të kopshtit gjendeshin edhe pema e jetës dhe pema e njohjes së të mirës dhe të keqes. Një lum dilte nga Edeni për të ujitur kopshtin dhe ndahej në 4 rrjeta ujë. Emri i lumit të parë është Pishon, është ai që rrethon tërë vendin e Havja Daud, ku ka flori. Dhe floriri i këtij vendi është i mirë, aty gjendet gjithashtu deli dhe guri i oniksit. Emri i lumit të dytë është Gihon, ai rrethon tërë vendin e Kushit. Emri i lumit të tretë është Tigri, është ai që rrjedh lindjet e Asiris. Lumi i katërt është Eufrati. Zoti Perëndi e mori pra njeriu dhe e futi në kopshtin e Edenit, me qëllim që ta punonte dhe ta ruante. Dhe Zoti Perëndi e urdhëroi njeriu duke i thënë: ha lirisht nga çdo pemë e kopshtit, por mos ha nga pema e njohjes së të mirës dhe të keqes, sepse ditën që do të hash prej saj, ke të vdekur me siguri. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Kështu që le të lutemi që Zoti të na flasë përmes fjalës së Tij. Lutuni bashkë me mua që ju dëgjoni zërin e Zotit në fjalën e Tij. Ne lutemi së bashku. O Atij i dashur, ne afrohemi këtë mëngjes si popull yt, si bijtë e tu dhe bijat e tu. Ne falenderojmë për mëshirën dhe hirin tënd kaq të madh. Dashurinë tënde, që ne ke bërë neve pjesë të planit tënd. Dhe falenderoj që ti vazhdon punosh në jetën tona. Dhe falenderoj këtë mëngjes që populli yt kemi mundësinë të dëgjojmë prej fjalës tënde, të dëgjojmë prej Teje. Kështu që o Zot na fol këtë mëngjes. Na fol përmes saj. O Zot na mëso, na bind, na ndreq, na shëndero përmes fjalës tënde.
që të jemi një popull tërësisht i pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë tonë. Lutemi në emrin e shmuar të Birit të dashur. Amen. Siç e përmenda nga hera e kaluar, ne kemi hyrë te pjesa e dytë e librit të Zanafillës, edhe pjesa e dytë përbën Zanafilla 2:4 deri tek fundi kapitullit 4 vargu 26. Kjo është pjesa në fakt që na tregon se çfarë ka ndodhur me gjithë krijimin e mirë të Perëndisë. Te Zanafilla 1:31 kemi mësuar që Perëndia tha krijoi gjithçka dhe ja tha gjithçka është shumë mirë. Por ai çfarë ne pyesim edhe kur autori i këtij libri shkruan Mojsiu, është duke përgatitur Izraelin se çfarë ka ndodhur me botën, sigurisht edhe pastaj në planin e shpjegimit të Perëndisë dhe gjëja kryesore që do të na shpjegojë neve gjithë kjo pjesë e dytë e Zanafillës është çfarë ka ndodhur me krijimin e Perëndisë. Por në fillim do na tregoj si ishte, pastaj na çuam te rënja e njeriut në kapitullin 3 dhe pastaj pasojet në vazhdim të mëkatit. Por në mënyrë të veçantë, kapitulli 2, vargjet 4 deri në fund të kapitullit 4, vargu 25, na përgatit neve për ajo pjesë na përgatit pikërisht për rënjën e njeriut. Pra, duke na treguar krijimin e njeriut në shëmbëlltyrën e Perëndisë, çfarë nuk kuptonte kjo e gjitha dhe pastaj na sjellën te Zanafilla kapitulli 3. Kështu që diçka tjetër e veçantë që ne kemi theksuar te Zanafilla 2 nga herë kaluar është që emri i Perëndisë ndryshon nga Elohim, Perëndi, sovran, kalon në emrin personal të Perëndisë, që është Zoti Perëndi, që është emri i veçantë i beslidhjes Perëndisë me popullin Izraelit dhe me ne si populli i tij. Kështu që nga emri i tij plot fuqishëm sovran në një emër personal për treguar marrëdhënien e veçantë me ne si njerëzit e krijuar prej tij dhe gjithashtu ne që jemi populli i tij në Krishtin përmes Krishtit. Tani ne herën e kaluar kemi parë do ndalohem shumë shkurt në atë çfarë kemi parë herën e kaluar. Kemi parë në vargjet 4 dhe 7 Perëndia krijoi tokën për njeriu. Pra ideja është këtu që po të shikojmë në vëmendje 4 dhe 6 që Perëndia e përgatiti tokën në kushte të përsosura për t'i shërbyer njeriu. Edhe aty ai është duke na thënë si toka nuk ishte siç është tani, pra nuk prodhonte as ferra, as gjëmba, as bara të këqija. Pra toka prodhonte me shumë lehtësi, pra gjithë frutin që Perëndia kishte synuar që t'i jepte toka. Dhe gjithashtu në mënyrë të veçantë na tregon edhe kushtet klimatike ishin të përsosura. Në fakt nuk është si dita e sotme që fakt po të ishim në krijimin e parë në mëkat, nuk do të kishte nevojë për çadër sot. Do të ishte gjithçka e uitur në mënyrë të përkryer dhe s'do kishte nevojë për shi. Por shiko çfarë kemi bërë vetes, në fakt kemi detyruar të prodhojmë çadra për shiun. Por Perëndia e krijoi tokën për njeriu në një gjendje të përkryer dhe ne kemi parë tashmë që Perëndia krijoi njeriu nga toka, pra Perëndia krijoi njeriu nga materiale ekzistuese, pra me fjalë tjera, njeriu nuk është një krijesë qiellore, por është një krijesë toksore dhe vlefshmëria jon, në fakt, nuk është nga vetja jon, ne jemi vetëm plur, apo si hi dhe plur, siç thot Abrahami te Zanafilla 18, por vlera jon qëndron pikërisht në faktin që ne jemi krijuar nga Zoti në shëmbëlltyrën e tij dhe vlefshmëria qëndron që jemi nuk është nga vetja jon, por na është dhënë neve nga krijuesi ynë. Edhe vlera jon qëndron në faktin që ne jemi krijuar thash në shëmbëlltyrën e tij. Pra kemi parë këto të vërteta, pra Perëndia krijoi njeriu, çdo thotë kjo, pastaj kemi parë që Perëndia vendos njeriu në kopshtin që ai kishte krijuar, kishte mbjellur më saktë, ku kishte të gjitha kushtet me bollëk. Edhe kemi parë tashmë që kopshti ishte një parajsë e veçantë, ka tre karakteristika që ne pam nga herë kaluar, kishte bukuri, kishte ushqim thotë, po ta shikoni me vëmendje. Me ta dëgjoni pak vëmendje, autori e thotë me mjaft mënyrë mjeshtrore për të na treguar edhe Perëndinë se sa i kujdesshëm edhe se si ai kujdeset për neve edhe në krijimin e parë, në mënyrë të veçantë në krijimin e parë. Shikoni pak me vëmendje në vargun 9, Zoti Perëndi bëri thotë që të mbijë nga toka lloj pemësh të këndshme nga pamja që i jepnin frutë të mira për të ngrënë. Pra lloj. Pra edhe na krijoi neve shijen për të shijuar, por edhe me sy edhe në gjithçka. Pra shikoni Perëndin sa i mrekullueshëm dhe i mirë është.
kishte pra bukuri, kishte ushqim, por gjithashtu na tregon që kishte edhe 2 pemë të veçanta në mes të kopshtit. Gjithashtu, ai do të na tregojë duke përshkruar në mënyrë të veçantë kopshtin, ai do na tregon që kopshti nuk është një sajes, por ishte një vend i vërtet dhe në mënyrën se si përshkruan vargjet 10 deri në 14 nuk është aq shumë për të na treguar se ku ndodhet, por më shumë për të na treguar që është një vend i vërtet. Tani vim tek vargjet e vërteta e tretë që ne do të shikojmë sot, pikërisht që Perëndia krijoi njeriu me kapacitetin për të shërbyer Perëndisë dhe me përgjegjësinë për t'u bindur Atij. Sigurisht një krijesë e lirë, jo robotike, pra që njeriu pra nuk ishte robot që thjesht bënte në mënyrë automatike çdo gjë, por ai u vu përpara siç do të shkojmë përpara zgjedhjes. Nëse do të bindë Perëndisë ose jo. Dhe shikojmë më shumë sot dhe javën tjetër ç'do të thotë kjo. Por le të ndalemi pikërisht tek përse ne u krijuam. Edhe ne zbulojmë në këto vargje 2 arsye kryesore. Së pari ne zbulojmë që ne jemi krijuar me kapacitetin për të shërbyer Perëndisë. Edhe lejoni pak të bëj përsëri lidhjen me vargjet që kemi parë tashmë më parë. Kjo duket në fakt interesante apo jo? Ne gjithmonë kur mendojmë për punën, gjithmonë jemi menduar se puna është një mallkim. Por në fakt nuk e zbulojmë gjë të tillë. Pse ata duhet punonin se ambienti tashmë ishte përsosur, dhe ata kishin gjithçka. Në fakt ishin në parajs, kur nuk kupton parajs kishin gjithçka. Ai na ka dhënë, pra Perëndia thuhet tek e para Timoteu 6:17, na ka dhënë çdo gjë për të shijuar, për kënaqësinë tonë. Perëndinë e gjallë, thotë, i cili na jep gjithçka bujarisht për ta gëzuar. Mendoni për një moment. Ju lutem, dëgjoni pak mendje, sepse ne jemi kaq të ngadaltë për të parë mirësinë e Perëndisë, hirin e tij, atë kujdesin e tij të veçantë në çdo gjë që ka krijuar. Ne shpesh i marrim mirëqenia shumë gjëra dhe nuk shikojmë sa i mrekullueshëm që është Perëndia. Por mendoni për një moment. Mendoni sa i mirë është Perëndia. Ai ka krijuar gjëra në mënyrë të përsosur. Pse? Nuk e ka bërë ushqimin thjesht për ta konsumuar. Pra nuk ishte thjesht konsumonim diçka për të ngrënë, për të mbajtur veten. Perëndia e bëri ushqimin të shijshëm në mënyrë të tillë që njeriu të shijonte atë gjë që ndërkohë do t'i jepte forcë atij për të punuar. Pra nuk ishte vetëm për ta mbajtur, por edhe për ta shijuar. Pra Perëndia, mendoni pak për një moment, i ka dhënë aftësinë për të shijuar ushqimin. Mendoni sikur Perëndia mos na kishte dhënë edhe aftësinë për të shijuar gjërat. Mendoni sikur shikosh një mollë të mrekullueshme, por e ha dhe nuk të shijon. Merr një diçka tjetër edhe nuk të shijon. Pra Perëndia ka krijuar në brenda ne shijen që shijojnë çdo gjë që ai ka krijuar. Imagjinoni se sa mrekullueshme. Dhe mendoni pak në mënyrën se si ne përjetojmë gjithë këtë. Njeriu dëshiron ushqimet, njeriu ha ushqimet, njeriu shijon ushqimet, njeriu përfiton nga ushqimi, dhe ky është një plan i përsosur. Si mendoni? A është një plan i përsosur? Perëndia ynë është i përsosur. Pra, askush tjetër përveç një Perëndie të tillë mund të kishte menduar në një mënyrë, çdo detaj ka menduar në një plan të përsosur, të përkryer. Ka menduar çdo detaj. Në një sikur, ups, kam krijuar çdo gjë të mirë, po, se shijojnë ato, mund ta ndrojmë, por kam harruar. Jo, çdo gjë është e përsosur, e përkryer. Edhe tani mbas rënjes tonë në mëkat. Por pas rënjes në mëkat, çfarë ka ndodhur? Mëkati nuk ndryshoi shijimin e ushqimit për dobinë që na jep ushqimi, por ka shtrembëruar ose njeriu është shtrembëruar në mënyrën se si shikojmë neve të gjërat. Njeriu tani nuk ka më përvojë të përsosur, pra ne nuk kemi përvojë të përsosur në ushqimin që ham. Ne thjesht nuk është se dëshirojmë, ham, shijojmë dhe përfitojmë nga ushqimi, por mendja tani është shturur sepse e merr ushqimin dhe e shtrembëron qëllimin për cilin është na është dhënë ushqimi. Sigurisht që për ta dhënë për ta mbajtur, por ne marrim ushqimin dhe e kthejmë si një dëshirë për të përmbushur dëshirat tona egoiste. Por ushqimi në fakt ishte një mënyrë gjithashtu kur ndërsa ne hanim ne adhuronim Perëndinë. Se në fakt ne kemi mësuar tek dhe mësojmë, dhe shpresoj që është një varg i njohur për ne, dhe para Korinta 10:31 çfarë thotë? Nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë, bëni për lavdinë e Perëndisë. Pra edhe ndërkohë që ne jemi duke ngrënë, jemi duke lavdëruar krijuesin tonë sa gjëra të mrekullueshme që ai ka krijuar dhe na ka dhënë edhe
atë shijimi për të shijuar çfarë ai ka krijuar. Para se të bindi njeriu në mëkat, ai hante edhe një ushqimin duke i dhënë lavdi Perëndis, krijuesit të tij. Para se rënjës së njeriu në mëkat, njeriu gjen çdo lloj mënyre, pas rënjës, jo para, gjen çdo lloj mënyre për të shtrembëruar dashamirësinë dhe atë kujdesin e madh të Perëndis ndaj nesh. Ne kemi aftësinë e përkryer të shturjes, të kthejmë çdo bekim të Perëndis, çdo gjë të bekuar që na ka dhënë Perëndia, në diçka thjesht për të na kënaqur neve, sikur çdo gjë ekziston për neve, por asnjëherë duke e falendëruar dhe duke lavdëruar krijuesin ton. Ushqimi është i mirë dhe është supozuar që ta shijojmë apo jo, por ne jemi të tunduar të bëjmë zgjedhje të gabuara. Ushqimi të kthehet në diçka jo në vendin që ai meriton dhe që t'i japim lavdi krijuesit ton, dhe ha më shumë se çfarë shpeshherë sa duhet. Pra, ne mbas rënjës në mëkat i kemi ndruar, çdo gjë ka ndryshuar qëllimin e për cilin u krijua. Por tani, me këtë në mendje, le të shikojmë pak punën pas rënjës, para rënjës, pas rënjës do të shohim një tjetër, por para rënjës dhe në vargun 15 mësojmë dy mësime kryesore. Në vargun 15 ne mësojmë dy gjëra kryesore. Ne jemi supozuar të punojmë në botën e Perëndis dhe ne jemi supozuar të kujdesemi për botën e Perëndis, për krijimin e Perëndis. Në fakt ne u krijuam në shëmbëlltyrën e Perëndis që të qeverisim, të ishim mbret mbi gjithë krijimin e Perëndis. Dhe këto ishin udhëzimet e Perëndis për njeriu e parë. Punoje dhe kujdesu për të. Pra, kjo të thotë që puna nuk është pjesë e mallkimit, por puna është e mirë, puna ekzistonte edhe një herë, do ta theksoj, pasi kam theksuar shumë herë deri tani, por ta kujtojmë që puna nuk është pjesë e mallkimit. Është thjesht që ne kemi shtrembëruar qëllimin e punës. Ne jemi krijuar për të punuar me qira fjala. Krijuesi ynë vetë punoi. Në 6 ditë ne shikojmë që ai në mënyrë mjeshtërore krijoi gjithçka në një mënyrë të përsosur. Por ditën e 7 thuhet që pushoi. Tani ideja e punës është që kur ne mendojmë për parajsën, ideja e parajsës ne mendojmë që në mënyrë jo biblike. Ne mendojmë se parajsa është mos punosh. Parajsa është mos punosh. Por në fakt parajsa kishte punë. Por edhe një herë Adami duhet të punonte pikërisht atë çfarë kishte caktuar Perëndia. Edhe Adami me Evën dhe gjithë njerëzimi më pas, ose nuk do të vinte në mëkat, ata nga dashuria për Perëndinë dhe nga dashuria në përmbushje të qëllimit që u kishte dhënë Perëndia, dashuria edhe për njëri tjetrin, do ta kthenin të gjithë tokën në fakt parajs. Kjo ishte detyra që kishin ata. Kështu që njeriu do të gëzonte, do të sundonte me gjithë krijimin e Perëndis si mbret. Tani besoj se një lloj do të jetë edhe në parajsën e qiellit të ri dhe tokës së re. Shpesh herë ne përsëri kemi një keq kuptim se si do të jetë në tokën e re dhe në qiellin e ri. A do të punojmë në tokën e re dhe në qiellin e ri? Sigurisht që do të punojmë. Do jetë një vend i përkryer, por ne do të punojmë. Në fakt, nëse duam të kemi një ide për përjetësinë, ne shikojmë Zanafillën 2, por shikojmë edhe zbulesën, fundin e zbulesës. Çfarë shikojmë? Ne shikojmë parajsën, ne shikojmë njeriu në një marrëdhënie të përsosur me krijuesin e tij, shikojmë njeriu në marrëdhënie të përsosur me njëri tjetrin dhe me gjithçka që ai ka krijuar. Përmes punës, faktikisht njeriu do t'i shërbente Perëndis, do ta adhuronte Perëndinë dhe do të bënte pikërisht atë çfarë kishte caktuar, nga Perëndia. Kështu që ai kishte si qëllim detyrë kryesore që ta bënte gjithë botën, pra gjithë rrezullin në një kopsht të Perëndis, për lavdinë e tij. Tani mbas rënjës së njeriu të mëkat, njeriu e ka shtrembëruar në fakt qëllimin e punës. Ne punojmë si një mjet për veten tonë, pra gjithçka, nëse para krijimit gjithçka ishte për t'i dhënë lavdi Perëndis në shërbim të tjerëve, ne tani kemi kthyer çdo gjë në krahun e kundërt, për lavdinë tonë, për veten tonë, dhe jo si mjet për të shërbyer të tjerëve dhe për t'i dhënë lavdi Perëndis, por për t'i dhënë lavdi vetes tonë. Shiko sa punëtor i madh që jam unë, shiko se çfarë unë bëj, shiko se si unë jam, apo domethënë gjejmë identitetin tonë tek puna. Por tani që ne jemi rilindur në Krishtin, puna jonë duhet marrë dhe duhet ketë një qëllim të ri. Unë shpresoj që Perëndia ka shpenguar qëllimin dhe arsyeën për cilën ne punojmë çdo ditë. Për shembull, nëse jeni mësues në shkollë, apo jeni punëtor diku tjetër, apo çfarë do lloj pune që ju keni një qëllim të ri. Pra qëllimi i punës nuk jeni ju, por është Perëndia
lavdia e tij dhe shërbim të atyre që ju u jepni mësim apo shërbejni, bëni punën për ta. Pra përmes punës ne i shërbejmë Krishtit, sepse përmes punës ne u shërbejmë të tjerëve në emër të Krishtit. Në fakt, ju ftoj, edhe nuk kemi kohë që të ndalim, se nuk mund të shikojmë si punën para krijimit dhe pas krijimit, por me lejon të ndihmoj, ose më saktë, t'ju kujtoj të rifreskoni dhe meditoni mbi pasazhet mbi punën në Dhjetën e Re që na tregojnë neve që puna që ne bëjmë duhet të shpengohet. Pra në fjalë tjera, ne kemi parë para 2-3 vjetësh nëse më kujtohet saktë, pam tërsërinë e verës në lidhje me punën. Pra si duhet punojmë? Pra punën, qëllimi i ri i punës pasi ne jemi shpëtuar, ka një qëllim të ri pasi ne jemi shpëtuar. Dhe pasazhet që unë mund t'ju ftoj juve të freskonin kujdesen tuaj dhe të meditonin mbi këto pasazhe për të rimenduar dhe njërë si duhet punojmë çdo ditë. Efesianëve kapitulli 6, vargjet 5 deri në 9, mund t'i mbani shënim. Kolosianëve kapitulli 3, 22 deri te 4:1, pastaj Titi 2:9 deri në 10 dhe gjithashtu e para Timoteut 6:1-2. Pra nëse doni të mbani edhe një shënim, më lejoni të kujtoj edhe një herë. Efesian, pra ju ftoj që gjatë kësaj jave, pjesa më të madhe të se po nis një fjali do shtoj diçka tjetër. Pjesën më lejon të kem pak rrafsh. Gjëja më e madhe që ne bëjmë çdo ditë cila është edhe gjatë gjithë javës, çfarë është? Është puna. Apo jo, punojmë. Kështu që nëse puna është gjëja jonë kryesore, ne të paktën duhet të sigurohemi që po punojmë me atë qëllim për cilën qëllimin e ri që na ka dhënë neve Krishti në punën që ne bëjmë çdo ditë. Kështu që ju ftoj edhe një herë ju lutem, merrni kohën e duhur, pra të rifreskoni atë çfarë thotë fjala e Perëndisë dhe të punonin sipas qëllimit për cilën ne duhet punojmë. Efesianëve 6:5-9, Kolosianëve 3:22-4:1, Titi 2:9 deri në 10 dhe para Timoteut 6:1 deri në 2 dhe ju ftoj të shqyrtoni veten tuaj, shqyrtojmë veten tonë, si ne punojmë dhe të fillojmë të punojmë në shërbim të Krishtit, në shërbim të tjerëve. Pra puna nuk është thjesht një mjet për fituar para. Por edhe fitimi i parave është që ne t'i përdorim ato para si administrator të mirë të Perëndisë në shërbim të tij, të qëllimeve të tij. Por ne punojmë kryesisht për të shërbyer të tjerë, për të treguar dashurinë e Perëndisë ndaj të tjerëve, për të dashur të tjerë me punën tonë, duke siguruar si pjesë e gjithë shoqërisë dhe përmbushjes të planit të Perëndisë, dhe puna jonë do të marrë një shpërblim të përjetshëm. Puna, le të mos punojmë, mos harroni që çfarë do lloj pune, që çfarë do lloj gjëje që ne bëjmë për Krishtin në këtë tokë, ka vlerë të përjetshme. Nëse ne punojmë vetëm për të marrë para, thjesht do të merrni para. Por nëse do të punoni për Krishtin, duke shërbyer Krishtit në vendi i punës, me këtë qëllim, duke shërbyer siç po shërbeni Krishtit, ajo do të kthehet në një vlerë të përjetshme në mbretërinë e Perëndisë, në qiellin e ri dhe në tokën e re. Prandaj ju lutem ju ftoj që të mendoni për këtë. Na shikojmë që puna është e mirë. Puna megjithatë është e rëndësishme, por prapë i na kujton neve që ne nuk e adhurojmë punën. Përmes punës ne adhurojmë Perëndinë. Puna është shprehja e adhurimit të tij, kështu që ne jemi supozuar të ndalim punën dhe të adhurojmë Perëndinë një ditë dhe punojmë 6 ditë dhe një ditë pushojmë si pjesë e kujtesës, domethënë e përkujtimit të gjithë krijimit Perëndisë, që ai gjithçka që ka krijuar, dhe t'i japim lavdi krijuesit ton dhe të pushojmë siç pushoi krijuesi ynë. Jo se kishte nevojë pushonte, por pushojmë nga çka që ai bëri. Kështu që pse punojmë? Sepse puna është e mirë, por njëkohësisht puna nuk është Perëndia jonë. Ne jemi krijuar të adhurojmë Perëndinë dhe jo të adhurojmë punën apo paranë që mund ta jap punën. Kështu që ju ftoj edhe një herë të shqyrtojmë veten tonë që përmes punës të adhurojmë Perëndinë dhe jo të adhurojmë punën. Por vim te qëllimi i dytë. Ne jemi krijuar të bindemi Perëndisë dhe shikojmë këtë në vargjet 16 deri në 17. Pra kemi parë qëllimin e parë për cilën jemi krijuar, ne jemi krijuar të punojmë dhe megjithëse kemi rënë, ne shikojmë punën në përshtrimin e rikrijimit tonë në Krishtin dhe qëllimit tonë përfundimtar në tokën e re dhe qiellin e ri. Por le shikojmë tani përse ne jemi krijuar. Ne jemi krijuar të bindemi Perëndisë. Tani, vinë re në këtë pikë
Perëndia i dha një provë njeriu. Perëndia vendosi në kopsht një pemë që do të provonte nëse njeriu do të provonte. Domethënë sigurisht Perëndia dinte çfarë do ndodhte, por njeriu krijuar me përgjegjësinë për t'u bindur Perëndisë dhe u vu përpara provës, nëse do t'i bindë Perëndisë apo jo. Dhe prova përfshinte dy alternativa, dhe në thelb edhe ne kemi dy alternativa edhe në ditën e sotme. Pra ne jemi krijuar me kapacitetin për të shërbyer Perëndisë dhe le të shkojmë me tutje. Dhe alternativat që ne kemi është të zgjedhim rrugën e Perëndisë dhe shikojmë faktu tre karakteristika të rëndësishme të Perëndisë që dallojnë në vargje 16 deri në 17. Edhe ju lezën e motra, mi që juftoj të rrëhiq vëmendjen të këto vargje. E vërteta ose karakteristika e parë e rëndësishme për Perëndinë është që Perëndia është Perëndi. Dhe ai gjithmonë duhet të ketë vendin e vet në jetën tonë si Perëndi. Dhe shikoni vargun 16. Vargu thot 16, dhe Zoti Perëndi e urdhëroi njeriu. Pra Perëndia është ai që na urdhëron neve. Njeriu u krijua nga Perëndia në shëmbëlltyrën e tij për t'u bindur urdhërimet të Perëndisë si krijuesi ynë. Dhe nuk është kështu me kafshët apo jo. Kafshët mund të bëjnë në mënyrë kështu automatike gjërat që ata janë supozuar të bëjnë, por ne ndryshe nga çdo gjë tjetër e krijuar, ndryshe nga gjithçka tjetër, ne u krijuam me aftësinë ose me kapacitetin për t'u bindur Perëndisë dhe me kapacitetin për të shërbyer dhe për t'u bindur Perëndisë, pra me përgjegjësinë, ne kemi përgjegjësinë t'u bindemi Perëndisë sepse jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Tij. Tani kjo zakonisht nuk ka pëlqen neve, sidomos në kulturën tonë. Ne duam një Perëndi që ekziston për neve. Ne duam që Perëndia të bëjë çfarë ne duam. Ne duam një Perëndi që mos na tregojë neve çfarë ne duhet të bëjmë, por që thjesht na jap neve atë çfarë ne duam. Dhe në fakt Perëndinë e shikojmë si një gjë që na plotësojë neve këto dëshirat tona, por në fakt problemi ynë me dëshirat tona është që dëshirat tona janë krejtësisht të shtrembëruara. Ne mendojmë se jeta nga ana tjetër, njeriu në gjendjen e tij të rënë mendon se jeta është thjesht autonom, thjesht i pavarur. Njeriu të bëjë çfarë ai do vetë, dhe kjo është lumturia, në fakt që s'është e vërtetë. Një tren gjithmonë është i lumtur, mendoj unë, kur ecën në shina, sesa kur del jashtë shinave, si mendoni? Edhe ne, si njerëz, jemi supozuar të ecim në shinat që na ka vendosur Perëndia, në urdhërimet e Tij. Pra kështu krijua njeriu të ecte dhe vetëm atëherë njeriu është i lirë. Vetëm atëherë mund të jetë vërtet i lirë njeriu. Ne në mendjen tonë të shtrembëruar pas mëkatit është që autoriteti është i keq. Të bindesh është keq. Por mësojmë nga Perëndia ynë krijuesi ynë që është i përsosur dhe shikojmë çfarë ka bërë deri tani, edhe urdhërimet e Tij janë të përsosura sepse vetë ai është i përsosur. Por e vërteta është që ne duam një Perëndi sipas dëshirave tona, por Perëndia është edhe një herë Perëndi, duhet të mbajmë mend që ai është Perëndi. Ne jemi krijuar prej Tij dhe ne jemi krijesat e Tij për t'u bindur Atij dhe ai meriton gjithë bindjen tonë dhe ne do të shikojmë pse duhet i bindemi. Pastaj ne mësojmë në vargun 16 që Perëndia është bujar dhe shikoni çfarë thotë Perëndia në vargun 16, ha bile lirisht nga çdo pemë kopshti. Pra, dëgjoni pak më. Perëndia i dha njeriu një univers të tërë nga që ta shijonte. Apo jo? Perëndia është shumë bujar, i tregon bujarinë e Tij në gjitha gjërat që ai ka krijuar për ne. Por pyetja që shtrohet, a është njeriu i lirë? Jo, njeriu nuk është i lirë në kuptimin që ne mendojmë, njeriu është krijesë. Ai është i lirë edhe një herë të bëjë vetëm atë që i thot krijuesi i tij dhe që është e përshtatshme çfarë i thot krijuesi i tij. Njeriu duhet të jetonte, shikoni vëmendje pak nga edhe një herë, sipas urdhërimit të Tij, sipas këshillës që i jep Perëndia. Pra njeriu duhet të udhëhiqet nga fjala e mirë e Perëndisë dhe duhet të veprojë në bindje ndaj se si kjo gjëja vetëm e mirë. Kështu që e para që duhet kuptojmë është që ne duhet të dëgjojmë Perëndin. Dhe para se njeriu të binte në mëkat, njeriu do të jetonte përsëri edhe para se ne të binim në mëkat, ne duhet të udhëhiqeshim nga fjala e Perëndisë. Ashtë më tepër tani që pra nuk ka ndryshuar asgjë, përsëri ne do të udhëhiqemi edhe tani nga fjala e Perëndisë. Njeriu do të përcaktonte se çfarë është e mirë, është e drejtë në përputhje me atë çfarë i thoshte krijuesi i tij. Dhe në bindje ndaj fjalës së Tij, njeriu duhet të donte Zotin, pra arsye pse ne duhet, pra mënyra se si ne duam Zotin ton, mënyra se si tregojmë dashurinë ndaj Tij, mënyra se si Adami dhe Eva e tregonin dashurinë
tyre ndaj krijuesit ishte duke ju bindur atij, duke bindur fjalës tij. Shumë me shohin jetën e krishterë në fakt si diçka të mërzitshme, sepse ata besojnë që kur ti bëhesh i krishterë, në fakt njeriu humb lirinë. Në fakt shumë njerëz mendojnë që feja është diçka krejtësisht domethënë gjithë përdorin fjalë të mira për të përshkruar fen, sigurisht që nuk po flas tani më fus gjitha fe në një kallëp, por ideja është që kur njerëzit mendojnë edhe për krishtërimin, ata mendojnë që do të bëhesh i krishterë do thotë të humbasësh lirinë. Ti nuk je, ti do bësh ato gjëra që ti nuk dëshiron që të bësh. Pra ky është besimi. Në fakt është e vërtetë. E dini që kjo është e vërtetë? Nëse ti nuk je i bërë i krishterë, nëse ti realisht nuk je rikrijuar në Krishtin Jezus, edhe ti po përpiqesh të bësh i krishterë, në fakt asnjëherë si i bëj i krishterë, disi është ida juaj e krishterë, është që ju thjesht po bëni ato çfarë ju nuk doni të bëni. Nëse ju thoni që jeni krishterë dhe bëni atë çfarë ju nuk doni të bëni, ka shumë gjasa që ju nuk jeni krishterë. Pra, i krishteri, i rilindur, nuk po them që nuk thon me dëshirat e tij, mos më ngatroni. Por po them që ai dëshiron të kënaqë krijuesin e tij, Perëndinë e tij, shpëtimtarin e tij. Dhe edhe një fakti është që ai është i hirshëm, edhe na jep lirinë të bëjmë atë çfarë është gjëja më e mirë për ne. Dhe si e dim që diçka është e mirë për ne? Kush na tregon? Fjala e tij. Njeriu i parë ishte pa mëkat, por përsëri edhe një herë njeriu duhet udhëhiqej nga fjala e tij. Njeriu duhet kishte besim tek Perëndia dhe duhet i bindej atij. Por ne shikojmë që të vërtetën ose karakteristikën e tretë që Perëndia është i mirë. Po djalli çfarë na ka bërë dhe zuat të hyjë te kapitulli tjetër, por ne kemi bler gënjeshtrën e djallit, apo jo, si mendon? Gënjeshtra e djallit është që Perëndia është një perëndi kufizues, Perëndia është një xhandar që me urdhërimet e tij do t'ua bëjë jetën njerëzve ferr. Në fakt kjo është mënyra se si mendojnë njerëzit për fjalët e Perëndisë ose atë mënyrën e tij ose mendojnë për Perëndin. Por në fakt aty lexojmë që si demonstron Perëndia mirësinë e tij. Perëndia është i mirë që na paralajmëron. Ai thotë nëse ha nga pema ke për të vdekur. Perëndia nuk e pengon Adamin, por po e drejtonte tek ajo çfarë ishte e mirë. Edhe kur një doktor për shembull paralajmëron, nëse vazhdon të pish duhan, ka shumë gjasa që do të vdesësh, ose kur një mekanik thotë që kujdes, kjo pjesë e makinës duhet rregulluar, ai po na tregon dashuri, ose kur doktori thotë mos bëj këtë, ose çfarë do lloj paralajmërimi, dentisti për shembull do të rregullosh dhëmbët, çfarë do ai e bën këtë gjë për të mirën tonë. Perëndia është i mirë, sepse ai na paralajmëron në mbi pasojat e veprimeve mëkatare. Për shembull, te Efesianëve kapitulli 4, vargu 26-27, Mateu 5:22 Perëndia na paralajmëron përsëri, Malakia 3:9, Galatas 6:8, që thotë, nëse mbillni për mishin do të korrni gjërat e mishit, nëse mbillni në frymë do të korrni gjërat e frymës. Pra, edhe unë kur unë një paralajmëroj si pastor, nuk kam dëshirë që të flas fjalë të pakëndshme ndaj jush ndonjëherë. Dëshira ime vetëm është që nga arsye që unë dua, ju paralajmëroj mbi gjërat. Por a është kjo e keqe? Sigurisht që kjo është dashuri. Perëndia di mjaft më mirë se sa ne se çfarë është më e mirë. Ai di se çfarë duhet bëjmë ne, se si duhet të veprojmë. Adami duhet kishte besim te Perëndia, Adami duhet tregonte dashurinë e tij duke i besuar Perëndisë dhe duke i bindur Perëndisë. Që shprehje gjithçka që Perëndia kishte bërë për të, ndosur në një tokë të përsosur, në një kopshtë të përsosur, gjithçka që Perëndia kishte krijuar për të. Por Adami ose do t'i besonte Perëndisë, çështja është shumë e thjeshtë. Alternativat janë shumë të thjeshta. Ose do t'i besonte Perëndisë dhe do t'i bindej nga dashuria sigurisht, ose nuk do t'i besonte dhe nuk do të bindej dhe do të vdiste. Por me dëgjoni se çfarë thotë një predikues i njohur, Sinclair Ferguson, e përfituron në këtë mënyrë urdhërimin e Perëndisë. Ai na jep një mënyrë mjaft të mrekullueshme se si ai përfituron se si Ati ynë u ka dhënë këtë urdhërim Adamit dhe Evës. Në fakt më pëlqeu shumë që libri që ne po lexojmë së Pjesa së bashku, edhe ashtu mund të ndaj me ju për të kuptuar dashurinë e Perëndisë, për të kuptuar mirësinë e tij. Edhe dëgjoni pak më vonë është një citim pak i gjatë. Ai thotë kështu. Edhe e mira është që ndiku gjithashtu e kanë anglisht për ju, anglishtorësit. Që flisni shqip. Dhe ai thotë kështu, po ju jap çdo gjë në këtë kopsht. Shkoni dhe shijoni vetëm tuaj. Por përpara se të largoheni, unë kam
unë ju kam dhënë të gjitha këto sepse ju dua. Unë dua që ju të rriteni në të kuptuarit tuaj dhe në dashuri për mua, jo për mua, Zot. Kështu që ky është plani. Ka një pemë këtu thot, pema e njohjes së mirës dhe të keqes. Mos i hani frutet e saj. Unë e di që ju doni ta dini pse. Apo jo? Unë ju kam bërë në shëmbëlltyrën time. Unë ju kam dhënë instikte që ju të shijoni çfarë unë shijoj. Kështu që në një kuptim ju në mënyrë të natyrshme bëni çfarë më pëlqen mua dhe një herësh ju jep edhe kënaqësi juve gjithashtu. Edhe ai vazhdon thotë, por unë dua që ju të rriteni në besim dhe dashuri për mua, thjesht për hatrin tim, sepse unë jam ai që jam. Unë jam Perëndi. Kjo është rëndësia e emrit të besnikës Perëndis. Ju mund ta bëni këtë me të vërtetë nëse ju jeni të gatshëm të më bindeni mua. Jo sepse jeni ndërtuar në këtë mënyrë, pra nuk jeni robot, por sepse ju dëshironi të tregoni që ju më besoni dhe doni mua. Nëse do ta bëni këtë, ju do të shikoni që do të bëheni më të fortë, dashuria e juaj për mua do të bëhet më e thellë, më e madhe. Kjo është arsye pse ka vendosur atë pemë aty. Pra, më lejoni të ndaloj citin. Arsyeja vendosjes Perëndisë së pemë në njohjes së keqes nuk ishte keq. Kishte qëllim të mirë. Perëndia asnjëherë nuk ka qëllim të keq. Dhe gjithë mendojnë, okay, pse vendosi Perëndia një pemë të tillë në tokë. Nuk kishte Perëndia arsye të këtij. Dhe unë thot kështu dua që ju të bekoheni që ju të bekoni. Më falni, edhe një ta lexoj. Unë kështu dua ju të bekoheni që unë po ju urdhëroj ju të hani dhe shijoni frutin e të gjithë pemëve. Ky është një urdhërim. Por kam edhe një urdhërim tjetër. Çfarë unë dua që ju të bëni është një gjë e thjeshtë. Mos hani nga fruti, nga ajo pemë vetme. Edhe unë nuk po ju kërkoj ta bëni këtë sepse pema është e shëmtuar. Në të vërtetë është po aq stërheq se sa pemet e tjera. Unë nuk krijoj gjëra të shëmtuara ndonjëherë. Ju nuk do të jeni në gjendje të shikoni frutin dhe mendoni, ajo duhet të ketë shije shumë të keqe. Është një pemë e bukur. Kështu është e thjeshtë. Më besoni mua, thotë, më bindni dhe më doni mua për shkak kush jam unë, dhe sepse ju po shijoni çfarë ju kam dhënë juve. Më besoni, më bindni dhe do të rriteni. Pra gjithë qëllimi i pemës në kopsht ishte asgjë më shumë se sa ata të rriteshin në besim, në dashuri dhe në bindje ndaj Perëndisë. Perëndia kur nuk ka qëllim keq. As edhe një herë. Në asgjë të vetme. Perëndia nuk të ndohet kur nga liga. Perëndia është krejtësisht i shenjtë. Perëndia është krejtësisht i mirë, edhe në mes të kësaj bote të rëndë. Dhe të kemi besim të keq. Por pema e njohjes së mirës dhe të keqes ishte thjesht një pemë. Nëse ai do t'i bindej Perëndisë, do të bekohej. Për të kuptuar në fakt domethënien e pemës së mirës dhe të keqes, na ndihmon edhe Zanafilla 3:22. Në fakt, shikoni te Zanafilla 3:22. Dhe te 3:22 thuhet, dhe Zoti Perëndia tha: "Ja njeriu u bë si një prej nesh, sepse njeh të mirën dhe të keqen." Kuptimi i kësaj është që njeriu bëhet me vërtet Perëndi, por në kuptimin që në vend që t'i besonte Perëndisë dhe ai të përmes Perëndisë të dallonte çfarë ishte e mirë dhe e keqe, tani ai vetë duhet përballej me të mirën dhe të keqen, dhe ai po merrte rolin e Perëndisë, që në fakt e dim që asnjëherë kur njeriu e vendos veten në rolin e Perëndisë, asnjëherë nuk e bën një punë të mirë, sepse vetëm Perëndi, si thotë një miku im, Bobi, thotë që herën e fundit që unë kontrollova, nuk kishte një vend, thoshte, të hapur te Triniteti i Perëndisë që të shtoheshit dhe ju. Ka vetëm një Perëndi, Atë, Birë dhe Frymën e Shenjtë, edhe nuk ka vend për ne dhe për katër. Atë rol mund ta luajë vetëm ai dhe jo ne. Dhe tani ne jemi rikrijuar në Krishtin Jezus që të tregojmë se përmes kësaj jete të re, që ne kemi besim te Zoti dhe e duam atë përmes bindjes ndaj fjalës së Tij. Dhe Zoti Jezu Krisht na thotë te Gjoni 14:19, nëse më doni mua, zbatoni urdhërimet e mia. Mosbindja ndaj fjalës së Zotit, pavarësisht se çfarë arsyesh justifikime që ne mund të nxjerrim në jetën tonë,
gjithmonë është e lidhur nga mungesa e besimit të Zotit dhe nga mungesa e dashurisë për Zotin. Kurdoherë që ne zgjedhim të mos i besojmë Perëndis dhe të mos i bindemi fjalës së Tij, ne përpiqemi të marrim rolin e kontrollit të jetës tonë, të bëhemi Zot, por edhe siç thash te Zanafilla 3, ne shikojmë se çfarë ndodh me njeriu mbasi njeriu bëri këtë gjë. Pyetja është e thjeshtë. A do të jetojmë sipas mënyrës së Perëndis apo sipas mënyrës tonë? Këto janë edhe një herë vëllezër, miq, janë dy alternativat e vetme. Njëra alternativë është të zgjedhësh rrugën e Perëndis dhe alternativa tjetër është të zgjedhësh rrugën tënde. Por to edhe njëri janë të lidhur me provën në cilën ata u vënë. Nëse zgjedh rrugën e Perëndis do të jesh i lirë. Nëse zgjedh rrugën tënde, pra i lutem vëllezër motra, miq, edhe njëri ju ftoj të meditoni, të kuptoni këtë gjë. Gjithmonë kur do zgjedhësh rrugën tënde, që mund duket rrugë më e mirë, gjithmonë siç thotë fjalë të urta, rruga mund të duket e drejtë. Problemi është që ne i kemi problem me sytë dhe nuk shohim mirë. Ajo çfarë është e drejtë na duket e shtrembër, ajo që është e shtrembër na duket e drejtë. Ky është problemi mbas rënies tonë mëkat. Ne aq më kishim nevojë për Perëndinë para, aq më tepër tani që kemi rënë mëkat. Kështu që pse nëse zgjedh rrugën time, atëherë unë do të mbetem skllav. Pse? Pse mbetemi skllav? A nuk jemi ne si Adami? Çfarë në fakt i tha Perëndia Adamit se do ndodhte mbasi ai të hante, është që njeriu do të binte në mëkat. Në fakt ai do të vdiste. Ai do të ndaj nga Perëndia dhe Adami në fakt vdiq dhe u bë skllav i mëkatit dhe skllavroi në fakt të gjithë njerëzimin. Te Romakëve 5:12 thotë me anë të njeriu hyri mëkati, me anë të mëkatit hyri vdekja dhe vdekja ushtri thotë të gjithë njerëzit sepse të gjithë mëkatuan. Pra të gjithë kemi mëkatuar në Adami dhe gjithë neve tani, e vërteta është që ne nuk jemi më të lirë si Adami. Nëse Adami ishte në një pozitë neutrale, nga ana morale ai mund të zgjidhte bindjen apo mosbindjen, ne nuk jemi më në këtë lloj komoditeti. Bibla thotë që ne jemi ngjizur në mëkat, ne jemi lindur në mëkat dhe ne jemi lindur në një botë mëkatare, si mëkatar. Kjo do të thotë që vetmja zgjidhje që ne bëjmë tani në këtë moment, para se të shpëtohemi, u flasim për ato që janë pa shpëtuar, është vetëm mëkati. Ne gjithmonë zgjedhim mëkatin. Nëse ju akoma nuk jeni rikrijuar në Krishtin, pra nuk jeni penduar nga mëkati dhe keni vendosur besimin në Krishtin, ju nuk zgjidhni asnjë gjë tjetër veç se mëkatin. Sepse ju jeni ngjizur në mëkat, keni lindur në mëkat dhe ju e doni fort mëkatin. Njeriu në gjendjen e tij natyrore, pa Krishtin, e do shumë edhe fort mëkatin. E duan edhe ne si besimtarë që jemi të rilindur përsëri ne luftojmë të ujoshur nga mëkati. Pra ne gjithmonë zgjedhim mëkatin të mos i bindemi Perëndisë, të mos i besojmë Perëndisë. Mëkati, edhe një herë, është mosbindja jon, është e tillë që është e natyrshme, ashtu siç ishte e natyrshme në kopsht për Adamin të bindej Perëndisë, tani është shumë e natyrshme për ne të mos i bindemi Perëndisë. Tani, me lejoni të ndalem shkurtimisht se çfarë do të thotë kjo praktikisht çfarë ndodhi mbas rënies tonë në mëkat. Edhe do ta mbyllim. Por të menduarit tonë është bërë krejtësisht mbrapsht. Njeriu nuk mendon më ashtu siç duhet të mendojë, njeriu mendon krejtësisht në mënyrë të shtrembruar. Dhe më lejoni t'ju kujtoj një varg. Te Efesianëve 4:17 dhe 19 ne thotë jemi rrësuar në mendjen tonë, të ndarë nga Perëndia. Pra edhe një herë mendja e njeriu jeton në errësirë dhe ne jemi në errësirë, pra pa Krishtin. Por le të mendojmë pak për dëshirat tona. Ju lutem përpiqemi të kuptojmë pak se çfarë ndodh me ne mbas rënies tonë mëkat. Dëshirat tona janë krejtësisht të shtrembruara. Njeriu tani dëshiron atë çfarë nuk duhet dëshirojë dhe nuk dëshiron atë që duhet dëshirojë. Dhe më pas çdo gjë ne kemi shtrembruar, marrëdhënien tonë me Perëndinë, marrëdhënien tonë me njëri tjetrin, marrëdhënien me krijimin dhe marrëdhënien me veten me njëri tjetrin. Perëndia krijoi çdo gjë që njeriu ta shijonte, por njeriu tani nuk e shijon, por e kthen atë në një Perëndi për ta adhuruar. Edhe marrim vullnetin e njeriu. Vullneti i njeriu është skallavruar ndaj vetes së tij. Njeriu nuk bën më atë që duhet bëj dhe nuk bën atë që duhet bëj. Pra njeriu sklav i vetes dhe ne shtrembrojmë çdo gjë që ka krijuar Perëndia, për shkak se ne jemi të ndarë nga Perëndia, të humbur në marrëdhënien tonë me Perëndinë. Ne, në fakt, çfarë ne mendojmë, çfarë ne dëshirojmë dhe çfarë ne bëjmë është gjithmonë kundra vullnetit të Perëndisë, është kundra urdhërimeve të Tij. Perëndia na dha neve të gjitha dhuratat që ne kemi
dhe ne kthejmë ato mbrapsht për qëllimet tona dhe adhurojmë ato në fakt në vend që të shijojmë ato. Dhe me lejoni të jap një shembull, të ilustroj. Kur ne u krijuam që të duam njëri tjetrin dhe në kthim gjithashtu të na donin neve të tjerët. Dakor, le të përpiqemi të kuptojmë. Megjithatë, tani ne mendojmë mbrapsht. Për shembull, lejoni një djalë në kohën e sotme. Kur një djalë mendon të martohet me një vajzë, ai kërkon për një vajzë që do ta dojë atë, dhe ai nuk po kërkon një vajzë që ai ta dojë atë. E kuptoni se çfarë ka ndodhur? Djemt kërkojnë një vajzë që do t'i mundsojë ata të marrin gjithçka prej saj, pra që ajo t'i dojë ata, pra nuk janë të kërkuar dikë që ta dojë atë. Pra që ajo të përmbush të gjitha dëshirat e tij. E njëjta gjë është edhe me vajzat. Pra ai djali po kërkon një vajzë që do ta mundsojë këtë djalë në mënyrë të përsosur të dojë veten e tij. Unë në një këshillim biblik që po bëja para ca kohësh, ishin një çift, edhe pyeta djalin, thash kur ti u martove, çfarë qëllimi kishe? Po kërkoja tha për një vajzë të përkryer që unë të më mundsonte mua të doja vetveten time në mënyrë të përkryer. Le të mendojmë për seksin një moment. Për një temë tabu, por është mirë ta mendojmë. Perëndia e ka krijuar seksin ajo. Perëndia ka krijuar njeriu me dëshirë për seks. Por problemi dini cili është? Mendoni për mendimet, dëshirat dhe veprimet e njeriu janë shtrembëruar krejtësisht. Në krijimin origjinal, dëgjoni pak më mendje, në krijimin origjinal bashkëshorti dhe bashkëshortja, e di si do të ishte? Do ta shikonin seksin si një dhuratë që burri do t'ia jepte gruas dhe gruaja gjithashtu burrit. Por tani tundimi është që ne shohim si seksin si një mënyrë për të marrë kënaqësi nga gruaja, ku në fakt ishte një dhuratë që bashkëshorti do t'ia jepte si dhuratë gruas për treguar dashurinë e tij ndaj saj dhe njëkohësisht dashuria e gruas ndaj burrit. Tani çdo gjë është mbrapsht. Me qira fjala. Tani mendja e tunduar nga ana seksuale nuk kupton dot orientimin e ungjillit në lidhje me seksin. Me qira fjala ungjilli ndryshon edhe mënyrën si mendojmë për seksin. Ungjilli ndryshon drejtimin. Orientimi i ungjillit për seksin ka në mend, pra bashkëshorti ka në mend si ta kënaq gruan dhe gruaja gjithashtu si të kënaq burrin. Sepse ungjilli ndryshon orientimin nga vetja me qendër, nga qëllimi për të kënaqur veten, por për të kënaqur Perëndinë, për të kënaqur të tjerët për lavdinë e tij. Ungjilli ndryshon pra mënyrën se si ne duam. Para se ne të ishim të shpëtuar, ne kishim veten, donim veten dhe lartësonin veten. Kurse kur ne shpëtohemi, është supozuar që ungjilli ndryshoi orientimin nga vetja pari në marrëdhënie me Perëndinë dhe pastaj në marrëdhënie me një tjetër. Pra jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Mendoni për një moment. Ne u krijuam që të ngjasojmë me Perëndinë, kur ne të vepronim, të mendonim, të vepronim, të motivoheshim krejtësisht në natyrshme si krijuesi ynë. Ne jemi supozuar të reflektojmë Perëndinë në tokë, kur ne të shikonim, oh, si është Perëndia i mrekullueshëm. Dhe ne dimë që Bibla thotë te Gjoni 3:16, Perëndia thotë deshi aq botën sa dha. Sipas Biblës, çfarë është dashuria? Dashuria është të japësh. Ne mendojmë në mënyrë të mbrapsht, dashuria është të marrësh, apo jo? Perëndia thotë deshi ne dhe dha gjën më të shtrenjtë madje, nuk dha. Se ne mund të themi, ok, dua këtë, por kur shembull kur duam të japim diçka i gjem, oh, po jap këtë, kjo këtu s'u mund punë, edhe po ja jap. S'kam nevojë për të, e ka nevojë për një varfër, kjo rrofs as më rrin as më bën. Jap një varfër, as një varfër. Apo jo, shumë mendoj. Fix fire, si mendoj, unë shumë mendoj. Nuk e di për ju. Por kjo është gjenda jonë natyrore. Ne luftojmë edhe me këtë, por e dini çfarë? Perëndia thotë deshi aq shumë botën, Perëndia ju deshi juve aq shumë sa dha gjën më të shtrenjtë të mundshme, birin e tij të përjetshëm. Dhe kështu jemi supozuar të jemi ne. Kur ne ishim krijuar, u krijuam që të ishim si Perëndia, që kur ne të jetonim si Perëndia, që të vazhdimisht ishim duke dhënë si kënaqësi, për kënaqësinë e tjerëve. Perëndia kur krijoi gjithçka në kopsht, edhe na ka dhënë gjithçka në krijimin e tij, për çfarë na ka dhënë? Si mendoni? Për kënaqësinë tonë, për ta shijuar. Por ne tani e kemi kthyer çdo gjë mbrapsht, nuk ngjasojmë fare me Perëndin. Ne mendojmë që nuk është asgjë për
ne që të bëjmë që për kënaqësinë e tjerëve, por çdo gjë është për kënaqësinë tonë. Por rënja ka ndryshuar tërësisht edhe një natyrën tonë. Nga dhënës ne jemi kthyer në marrës të dashurisë për veten. Ne duam çdo gjë për veten tonë. Në vend që të japim, ne përpiqemi të marrim sa më shumë. Ne shikojmë të tjerët, gjithmonë kur i shikojmë të tjerët, si shikojmë të tjerët? Ne shikojmë të tjerët çfarë mund të përfitoj unë prej teje. Çfarë mund të marr unë prej teje sot? Fam, lavdi, a i keni parë të gjitha ato postimet që vendosen në Facebook, në përklikimet në ato, gjitha ato mediat, që janë personat e famshëm edhe thonë, filan janë doli edhe tërë fansët e saj e adhuruan. Gjithçka është mua, gjithçka është për mua. Dhe vetëm përmes ungjillit, vetëm përmes Krishtit ne mund të rilindim. Vetëm përmes Krishtit dhe me anë të frymës së Tij të shenjtë ne mund të marrim një natyrë të re, një natyrë të re, dashurie, me një mendje të re, me një zemër të re, me një vullnet të ri. Dhe ai na rilind neve pikërisht që ne të mos jemi fokusuar më te vetja, por së pari të kënaqim krijuesin ton, Perëndin ton që na ka dashur aq shumë sa dha birën e Tij, por pastaj të jetojmë për të dhënë dhe jo për të marrë. Dhe Zoti ynë Jezu Krishti bekuar jon, që ne themi që besojmë më të, por në fakt mënyra se si jetojmë shpeshherë nuk reflekton që ne besojmë, për shembull, sepse të besosh se Jezusi do të besosh fjalës së Tij dhe të bësh siç thotë, por Zoti ynë Jezu Krishti i bekuar jon si thotë, është më shumë bekim të japësh se sa të marrësh, por ne nuk e besojmë atë sepse kur vjen puna për të dhënë, ne e mbajmë sa më fort. Pra nuk e besojmë Krishtin. Ne themi që besojmë, por në fakt nuk e besojmë sepse nuk veprojmë siç thotë ai. Apo jo. Kështu që përmes ungjillit ndryshon orientimi i dashurisë tonë, ndryshon çfarë ne adhurojmë. Nuk adhurojmë më veten, nuk adhurojmë më krijimin, por adhurojmë krijuesin tonë. Ndryshon marrëdhënia jonë me Perëndinë, ndryshon marrëdhënia me njëri tjetrin, ndryshon marrëdhënia me krijimin, ndryshon marrëdhënia me njerëzit e tjerë. Orientimi është që hyn të adhurojmë krijuesin tonë, të duam të tjerët. Shpresa jone vetëm në fakt është Adami i dytë, Jezu Krishti. Në Adamin e parë, ne jemi sklavër të mëkatit. Në Adamin e dytë, ne jemi të lirë, kemi për Perëndinë, të bindemi përsëri Perëndisë, të bëjmë atë çfarë i pëlqen. Te para Korinthëve 15, vargu 21 dhe 22, thuhet sepse ashtu si erdhi vdekja me anë të një njeriu, kështu erdhi edhe ringjallja të vdekur me anë të një njeriu. Sepse ashtu sikur të gjithë vdesin në Adamin, kështu të gjithë do të ringjallen në Krishtin. Të gjithë lindin në Adamin, lindin sklavër, të vdekur në fajin e mëkatit. Por të gjithë ata që lindin në Krishtin, lindin me një jetë të re, me natyrë të re, siç thuhet Efesianëve 2:1-10. Pra rrjedhimi për ne është shumë i thjeshtë. Në Adamin jemi të humbur, kurse në Adamin e dytë jemi të